Ky është horoskopi për sot këtu në Gota News. Dashi. Ndikimet planetare të sotme do të tentojnë të ngatrojnë idetë të lindurve në shenjën e dashit. Do të jetë vështirë të kuptohet se si të veprohet për të sjellë përsëri ekuilibrin në sferën sentimentale. Madje edhe beqaret do të ndihen të hutuar dhe do të jenë të pasigurt se çfarë duhet të bëjnë. Demi, jeta juaj e dashurisë do të zhvendoset nga ndikimi i Hënës dhe Venusit. Në mbrëmje ju do të merrni një ftesë interesante që ju nuk mund ta refuzoni. Megjithëse të reja për beqaret që duan të kenë përvoja të reja, ju vetëm duhet të zgjidhni. Jeta juaj e punës po merr drejtimin e duhur. Sot do të vlerësoheni shumë nga kolegët dhe prorët. Binjakët, situata e dashurisë sot nuk do të jetë vërtet e favorshme. Marrëdhënia juaj nuk ju kënaq mjaft dhe do ta ndjeni nevojën të qëndroni vetëm për pak kohë për të reflektuar dhe kuptuar ndjenjat tuaja. Për beqaret do të jetë një ditë e veçantë për t'u shpenzuar në një mijë angazhime. Lajmi mirë në frontin e punës. Merrni mundësitë më të favorshme për të arritur atë që dëshironi. Gaforrja, është momenti i llogaritjes. Merkuri lëviz të gjitha ato situata që kërkojnë qartësi. Qëllimi është të gjeni një ekuilibër të plot me veten dhe të dashurit tuaj. Kuptim dhe pjesëmarrje e madhe për beqaret me njohje të reja. Ju do të jeni plot energji dhe do të jeni gati për të përballur me gjithçka që do t'ju paraqitet në punë. Është koha për të nisur me këmbën e djathtë. Luani, mundohuni të rifitoni besimin e të dashurit tuaj nëse doni të jeni i sigurt për të bërë një shkelje të re në zemrën e tij. Miqtë vetëm do të jenë në mbrojtjen e Venusit që premton takime interesante dhe vendosmërisht intriguese. Ju do të jeni plot angazhime dhe do të vinë edhe kontakte të reja biznesi. Pozicioni juaj përmirësohet dita ditës. Virgjëresha, një ditë e dedikuar për dashurinë dhe miqësitë. Hyrja e një hëne të shkëlqyer do të jap forcë dhe balancë për Virgjëreshën. Venusi në tranzit ju siguron mbështetje në të gjitha frontet. Beqaret mund të gëzojnë luksin e lënë të shkojnë në shoqërinë e personit të dëshiruar. Jupiteri ju jep stimujt e duhur për të hequr qafet të kaluarën dhe të lënë hapësirë për të rejat. Dita e ndryshimeve. Peshorja, ndryshimet që po ndodhin në jetën tuaj janë të rëndësishme, pra vazhdoni të kultivoni atë që ka rëndësi, e dini që mund t'i besoni të dashurit tuaj. Beqaret nuk do të kenë për të marrë vendime, më mirë ende prisni nëse jeni të pasigurt. Jini të durueshëm dhe së shpejti do të arrini qëllimet tuaja, pritja do të shpërblehet plotësisht. Akrepi, disa hije do të shqetësojnë ditën, por nuk do të ketë ndikim në marrëveshjen me partnerin. Së shpejti çdo gjë do të jetë qetë përsëri dhe do të jeni të qetë. Perspektiva të mira sot për beqaret që do të takojnë njerëz interesant dhe shumë të këndshëm. Shfaqni projektet tuaja me qetësi dhe me bindje. Sot meritoni kënaqësitë e duhura. Shigjetari, mos lejoni që ju të përfshiheni nga paniku dhe ankthi. Qielli është në anën tuaj dhe ju inkurajon që të besoni se më e mira është ende duke ardhur. Mundohuni të mos grindeni me ata rreth jush. Në dashuri, ktesa të papritura për beqaret, aventura të reja ju presin. Rezultatet e mira që po merrni mund të shkaktojnë zili të disa kolegëve. Mos u mërzit. Britjapi, Venusi dhe Dielli në shenjë ju japin fuqinë dhe balancën që ju nevojitet, por ato gjithashtu ju japin shumë pasion. Marrveshja me partnerin është në dorën tuaj. Beqaret nuk duhet të kenë frikë të bëjnë gabime dhe të duhet të hedhin veten në një marrëdhënie të re. Qielli pozitiv i sotëm ju premton rezultate të mira në sektorin profesional, por jeni të kujdesshëm në zgjedhjet tuaja. Ujori, situata juaj sentimentale vazhdon të përkeqësohet edhe në kundërshtim me fazën profesionale, nuk rezervon lajme pozitive. Do të duhet pak kohë për të zgjidhur çështjet e zemrës, edhe zemrat e vetmuara duhet të jenë të durueshëm edhe për pak dhe gjithçka do të vendoset në vendin e duhur. Shumë gjëra po evolojnë dhe Merkuri gjithmonë ju ofron zgjidhjen e duhur në kohën e duhur. Peshqit, kjo ditë do të shënohet nga bashkimi me të dashurit tuaj. Keqkuptimet që kanë karakterizuar kohën e fundit do të anulohen dhe dashuria do të kapërcejë çdo pengesë. Nëse je i vetmuar dhe vetmia ju frikson, mos u shqetësoni, do të gjesh personin e duhur për ty. Në rrugën drejt avancimit të karrierës, ju keni bërë mirë punën tuaj dhe do të shpërbleheni shumë mirë, shkruan Gota News.